Mariglen, cili është vendimi që ka dhënë gjykata për zyrtarët dhe ishë zyrtarët e bashkisë? Përshëndetje Samina, atëherë GKKO ka lënë në fuqi masat e sigurisë, konkretisht arrest më burg për zyrtarët e Bashkisë së Tiranës dhe më konkretisht për Mariglen Qaton, ish drejtorin e Inspektoriatit të Mbrojtjes së Territorit, për Redi Mollen, ish drejtorin e ujësjellësit kanalizimit dhe po ashtu për Taulan Tushën, i cili është arrestuar më herët po nga SPAK. Ndërkohë janë konfirmuar gjithashtu masat detyrim paraqitje për Eglantina Zeran, Ton Punavia, Debora Keçi, Nestor Muhamedllari, Julian Zanaj dhe Albano Janku. Nga verifikimet, nga hetimet të bëra nga SPAK, është provuar sipas tyre që ish drejtor, pra konkretisht Redi Molle, gjatë kohës që ka pasur funksionin drejtor i ujësjellës kanalizimeve Tiranë, ka dhënë disa tendera të kompania PSD që nga verifikimet e SPAK rezulton se Redi Mollaj dhe Taulan Tushe rezultojnë së bashku me Mariglen Qaton, rezultojnë që të jenë pronarët faktik të kompanisë PSD, e cila që nga viti 2016 deri më tani ka ndryshuar disa herë emrin tregtar me të cilën merrte pjesë në procedurat e tenderimit. Sipas prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit, rezulton se gjatë kohës që Mariglen Qato, Taulan Tushe dhe Redi Mollaj kanë pasur funksione drejtuese në Bashkinë e Tiranës, përmes ndikimit të tyre edhe gjatë kohës që kanë mbajtur funksione i kanë dhënë tendera prokurime publik kompanisë PSD, duke favorizuar kështu, duke konsideruar kështu procedurat pa rregullta si në konflikt interesi, por edhe me pretendimin nga ana e prokurorisë së posaçme për korrupsion pasiv. Mariglen, ke mundur të mësosh se çfarë kanë shprehur ata për para togave të Zeza dhe po ashtu edhe avokatët e tyre në fund të procesit, në fund të seancës e cila është zhvilluar ditën e sotme? Gjatë seancës e cila nisi ditën e sotme në orën 10:30, të gjithë të akuzuarit kanë vendosur që t'ja delegojnë dhe të përfaqësohen të flasin vetëm përmes mbrojtësve ligjor të tyre, pra përmes avokatëve, dhe në deklaratat që kanë mbajtur ose në pretendimet që kanë mbajtur avokatët e të arrestuarve, ka qenë se nuk ndodhemi përpara përgjegjësisë veprës penale të korrupsionit pasiv, por kemi të bëjmë me konflikt interesi, pra pikërisht me faktin se Redi Mollaj ka dhënë tendera kompanisë PSD, e cila ka ndryshuar emrat në mënyrë të vazhdueshme gjatë kohës që ky i fundit ka mbajtur detyrën e ujësjellës, e drejtorit të ujësjellës kanalizime këtu në Tiranë. Pra ka qenë ky pretendimi i avokatëve të ish zyrtarëve të lartë tashmë të Bashkisë së Tiranës. Mirë, Mariglen, unë falenderoj për informacione që ke ndarë më në rreth këtij zhvillimi të minutave të fundit.